Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian pranojnë kërkesën e Komisionit Evropian që Shqipërisë t'i jepet statusi i vendit kandidat. Vendimi do të konfirmohet ditën e premte dhe nga kryerët e shteteve të Unionit. Ky moment vlerësohet si një hap përpara në marrëdhëniet ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë dhe reflekton edhe progresin në drejtim të integrimit dhe zbatimit të reformave. Vendimi i sotëm, sipas deklaratës së shpërndarë për media, tregon vullnetin për të mbështetur Shqipërinë dhe përpjekjet e saj. Në deklaratën e përbashkët, pas takimit thuaj se Shqipëria ka ende punë për të bërë në drejtim të përmbushjes së prioriteteve kyçe si në reformën e sistemit të drejtësisë, luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe lirive të drejtave të njeriut, si kundër dhe përcaktohen vlerësimet për Shqipërinë në vitin 2013. Vlerësohet si një dialog politik më i qëndrueshëm do të jetë thelpsor në vazhdimin e reformave. Krah statusit të vendit kandidat për Shqipërinë, ministri i jashtëm i Greqisë Evangelos Venizelos, vendi i cili mbylli dhe kryesimin e presidencës greke, deklaroi se kjo është një çështje shumë e rëndësishme për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe perspektivën e tyre euroatlantike. This is the last session of the General Affairs Council under the Hellenic presidency. Ky është sezoni i fundit i takimit të Këshillit të Ministrave në presidencën greke. Qëllimi i takimit të sotëm është përgatitja e mbledhjes së Këshillit Evropian që pritet të mbahet në datat 26-27 qeshor. Çështja tjetër shumë e rëndësishme është diskutimi për vënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Kjo është shumë e rëndësishme edhe për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe për perspektivën e tyre euroatlantike. Çështja e tretë është miratimi i strategjisë detare të sigurisë, një propozim i Komisionit Evropian që lidhet edhe me rajonin Adriatik edhe jon. Statusi i vendit kandidat për Shqipërinë nuk do të thotë që të ketë një hapi automatike të negociatave për antarësim, i cili është një moment tjetër në këtë rrugëtim për cilin kërkojnë reforma në prioritetet kyçe. Si një vend kandidat, Shqipëria pritet të ketë edhe disa lehtësi. Në radhë të parë është një mesazh i rëndësishëm politik për qytetarët, ndërkohë që nga pikpamja ekonomike do të inkurajojë rritjen e investimeve të huaja dhe krijimin e vendeve të reja të punës. Shqipëria aplikoi për herë të parë për marrjen e statusit të vendit kandidat në tetor të vitit 2013.